Afrodite, Akademia Mëre dhe më Madhe në Shqipëri, e krijuar nga profesionistja Afrodita Ferracaku në bashkëpunim me profesionistët më të mirë italianë, ka hapur degën e saj më të re tashmë edhe në Shkodër. Sì, noi siamo presenti adesso in 40 paesi al mondo, anche in Albania, grazie alla collaborazione alla scuola di Afrodite. Afrodite is the director of Italian Wellness Academy in Albania. Dhe jo vetëm, por Afrodite nis një urë të re bashkëpunimi me nënshkrimin e kontratës me Akademinë e Parukërisë dhe Estetikës më të madhe në Indi, Orane. Me 68 shkolla parukërie dhe estetike në Indi, Kanada dhe Australi, studenteve tona ju jepet mundësia të fitojnë eksperiencën e bukurisë indiane në shkollat e tyre në Indi, Kanada dhe Australi, dhe jo vetëm, por edhe mundësi punësimi. Në përfundim të vitit të parë akademik në parukëri, estetik, nail art, masazheri, me programet më të njohura akademike europiane të licencuara me të drejta të plota, me njohjen e diplomave brenda dhe jashtë vendit, studentët tona tashmë janë në fazën e fundit dhe janë në lartësinë e duhur që të përgatisin imazhin tuaj që nga make-up, nail art, stilime, trajtime të fytyrës dhe të trupit. Afrodita njofton se kanë filluar regjistrimet për vitin e ri akademik, dhe studentët e para kanë zbritur çmimin deri në 20%. Shkolla ofron bazën materiale gjatë gjithë vitit për të gjithë studentët. Akademia Afrodit ofron për ju dhe paketën e nuseve në të cilën përfshihen trajtimi i fytyrës dhe trupit, stilimi, make-up, trajtimi i thonjve, nuse 2 herë për vetëm 200 euro. Io sulla pelle io te lo scriverei che mi piaci perché sei come sei. Për më shumë na kontaktoni në numrat e telefonit të poshtëruar. Afrodite, së shpejti në Maqedoninë dhe Kosovë. Adresa: Shkodër, Lagjeve, Siçan, rruga Vaso Kadia, përballë Vilari Glamur tek Sahati.